përfushat. Ju përmendët në një moment dhe Edi Ramën, kryeministrin, kur tha që në rast se është kështu atëherë duhet të hetohen të gjithë. Ishte kjo një ftesë apo ironi ndaj punës prokurorisë? Jo, jo, s'ka lidhje. Nëse prokuroria ka një përgjim, unë atë thash edhe në sallën e gjyqit, nëse prokuroria pretendon që ka një përgjim ku ministri i brendshëm ardhon dhe 20 milionë euro në fushat, që është një unë kisha vetëm një muaj në detyrë ndërkohë. Unë kisha një muaj në detyrë dhe dy trafikant bisedonin, jo ai merr 5 milionë euro, ai harxhon 20 milionë euro në fushat elektorale, unë kisha 29 ditë në detyrë. Tani nëse prokuroria e merr seriozisht të përgjim, që është fare banal dhe fare ordinar, prokuroria, siç e thash dhe brenda, duhet bënte ata, nuk duhet kursente njerëj pa hetuar, duhet kishte hapur hetim pas hetimit, ç'është ky njerëj dhe kjo parti po duash dhe këta njerëz që harxhojnë 20 milionë euro në një fushat. Nuk duhet kursente askënd. Po dhe prokuroria vetë di që ai përgjim është ordinar, është thash e themi i dy njerëzve që i vënë në gojën e prokurorisë merr tjetër vlerë. Ai është aq ordinar dhe aq banal sa shkon poshtë logjikës mesatare të dy qytetarëve normal në këtë vend, jo më të prokurorëve të krimeve të rënda. E thash dhe përsëris, prokuroria ka pasur 2 vjet kohë ta hetonte. Ka hetuar çdo shpenzim timin. Ka hetuar çdo pasuri timin në Shqipëri, në përbot. Ka hetuar jo vetëm pasurinë time, po të familjes time, të prindërve të mi, të rrethit tim shoqëror janë mbi 30 veta që janë hetuar, vetëm a kanë një pasuri në Shqipëri apo në përbot dhe ka rezultuar zero. Unë kam zero komunikime me të gjithë personat e akuzuar, zero takime me të gjithë personat e akuzuar, zero kontakte dhe takime me të gjithë personat e akuzuar. Po si dreqin e kam bërë unë këtë që akuzohen? Ata më akuzojnë që kam bërë trafik droge në një kohë që ne luftonim Lazaratin. Në një kohë që luftonim Lazaratin. Si mund t'i bëja të dyja dhe të kultivoja drogë vetë, bashkë me këta që akuzohem, dhe ndërkohë luftoja në Lazarat,